Përshëndetje, do të vazhdojmë me temën e radhës me njohjen e faktorëve të tjerë në shpejtësinë e reaksionit kimik dhe pikërisht sipërfaqja e kontaktit ose shkalla e grimcimit e njohur ndryshe dhe shpejtësia e reaksionit. Pra, çfarë sipërfaqja e kontaktit si faktor si ndikon në shpejtësinë e reaksionit kimik? Ndikimi i sipërfaqjes së kontaktit në reaksionin kimik. Le të kalojmë këtej që pamja të jetë e plot. Eksperiment, çfarë eksperimenti kam zgjedhur një nga shumë eksperimentet, karbonatin e kalciumit, një shembull tipik që kemi marrë në shumë reaksione, si shembull i reaksionit të shpërbërjes, si shembull i reaksionit endotermik, guri gëlqëror ose shkëmbi gëlqëror që gjendet në natyrë me formulë, ëh, karbonati i kalciumit në praninë e acidit kloridrik, pra vepron me acidin kloridrik dhe përftohet klorur kalciumi, ujë dhe dioksid karboni. Atëherë dy pamje të karbonatit të kalciumit ose gurit gëlqëror, shkëmbit gëlqëror në copëza më të mëdha dhe në copëza më të vogla. Eksperimenti A, copëzat e mëdha, eksperimenti B, copëza më të vogla, pra më shumë i grimcuar. Një figurë të një pajisje dhe të zhvillimit të eksperimentit në kohë i cili do të zhvillohet në enën përkatëse të vendosur në një peshore dhe në të cilin kemi të përzier karbonatin e kalciumit, acidin kloridrik. Në vend të tampës kemi vënë një pambuk në mënyrë që përzierja mos të na dalë jashtë. Vini re kemi dhe këtu simbolikën e matjes së orës, një kronometër që nga çasti fillestar deri në çastin përfundimtar të zhvillimit të reaksionit. Atëherë dhe njëherë peshore. Çfarë mat ose peshorja, sasin kuptohet të humbjes në pesh të epruvetës që do të thot nga se vjen kjo humbje në pesh me kalimin e kohës në intervalet të caktuara kohe nga largimi i dioksidit të karbonit. Kemi copat e mermerit me këto rrathët me ngjyrë të zezë, acidin kloridrik, tapën e pambukut dhe kronometrit. Le të shikojmë bashkë. Pasi kemi bërë eksperimentin në pikën A dhe në pikën B, të dhënat eksperimentale do t'i hedhim në grafik i kemi edhe në tabela kemi thënë, por një informacion më të plot, më të sakt, do t'na japi pikërisht grafiku. Atëherë, le të shikojmë dy grafiqet përkatëse të përfundimeve të dy eksperimenteve. I njëjti eksperiment për sa i përket reaktantëve dhe produkteve, sasia e reaktantëve dhe produkteve mbetet konstante në të dy rastet. Temperatura mbetet konstante në të dy rastet. Çfarë ka ndryshuar? Shkalla e grimcimit të kujt të reaktantit karbonat kalciumi. Në eksperimentin A, karbonati i kalciumit është me copëza më të mëdha, në eksperimentin B, karbonati i kalciumit është me i grimcuar. Atëherë le të shikojmë përfundimet dhe pastaj le të bëjmë interpretimin përkatës. Lakorja e marrë në eksperimentin A, kur reaksioni zhvillohet me të njëjtën sasi të mermerit pra të gurit gëlqëror karbonat kalciumi, por në copa më të mëdha. Dhe lakorja me ngjyrë blu, eksperimenti zhvillohet, po me të njëjtën sasi të reaktantit, por ky me shkallë grimcimi më të madhe, pra grimcat e karbonatit të kalciumit janë më të vogla. Çfarë vini re? Lakorja që tregon humbje në mas në gram të sistemit, në ko, çfarë është më e pjerët? Si përkthehet për ne bazuar në njohurit e përcaktimit të shpejtësisë dhe ndikimit përkatës të përqendrimit temperaturës e kështu me radhë. Meqense humbja në masë, atëherë lakorja më e pjerët, ngjyra blu, për ne do të thotë në krahasim me lakoren me ngjyrë të kuqe, që është për eksperimentin A, do të thotë që kur eksperimenti zhvillohet edhe njëherë theksoj me sasi të njëjtë reaktanteve, por në rastin e eksperimentit B, shkalla e grimcimit është më e vogël,
Pjertësima e madhe do të thotë që humbja në masë e sistemit është më e madhe. Për të njëjtin interval kohor, ja le të marrim këtë çastin këtu të 1, të 2, të 3 e kështu me radhë, pjertësia është më e madhe. Pse vjen kjo pjertësima e madhe? Se humbja në masë është më e madhe, që do të thotë shpejtësia e reaksionit është më e madhe se sa kur reaksioni zhvillohet me karbonat kalciumi me një shkallë grimcimi më të vogël. Tjetër, koha e përfundimit të reaksionit, ku do ta shikoj këtë, kur lakorja nuk e ndryshon më pjertësin, pjertësia mbetet konstante, që për të kuqen është kjo pjesa këtu, dhe vini re sa e madh është koha që i duhet reaksionit për të përfunduar, ndërsa për lakoren B, pra, kur eksperimenti zhvillohej me karbonat kalciumi më të grimcuar, është kjo pjesa këtu, që në këtë moment, ky është intervali kohor, pra kjo është koha që i duhet eksperimentit për të përfunduar, në rastin kur reaktanti ndodhe në një shkallë grimcimi më të madhe, se sa koha që i duhet reaksionit për të përfunduar, pra koha në rastin A, lakorja në të kuqe është më e madhe se sa kur dhe kur ishte kjo e dhënë eksperimentit, pra kur e ndërtonim në këtë lakore, kur shkalla e grimcimit e reaktantit ishte më e vogël. Le të shikojmë bashk tani mbasi ne interpretuam a na përputhet me këtë që kemi shkruar. Besoj se po. Atëherë, lakorja B është më e pjerrët. Mbase këtu shikohet më mirë. Lakorja B është më e pjerrët se ajo në eksperimentin A. Ky fakt tregon se në reaksionin ku mermeri është me copa të vogla, pra shkalla e grimcimit më e madhe, reaksioni zhvillohet më shpejt. Tjetër, në të dyja eksperimentet humbja në masë është e njëjtë, ja ku e kemi. Dakord? Pra, përfundon reaksioni, fillon dhe në eksperimentin B, do me thënë, fillon në qastin të barez me 0, kuptohet që humbja është 0, sepse reakcione akoma s'ka filluar, dhe pastaj humbja në masë, sigurisht që vjen gradualisht derisa mbetet, duke ndryshuar derisa mbetet konstante. Pra humbja në masë është e njëjtë për të dy, çfarë do të thotë? Si për eksperimentin A, si për eksperimentin B, atë që e theksova herë pas herë, mbas edhe u mërzita, që masa e karbonatit të kalciumit është konstante në të dyja rastet, është e njëjtë si tek eksperimenti A, si tek eksperimenti B, dhe kjo tregohet edhe me të dyja lakoret. Pra në të dyja eksperimentet humbja në masë është e njëjtë, prodhohet e njëjta sasi dioksid karboni, është e njëjta humbje në masë, dhe këtu në eksperimentin B shkalla e grimcimit është më e madhe. Reaksioni ndodh në një kohë më të shkurtër, pra koha kur ndodh reaksioni, përfundimi të reaksionit, kur copsat e mermerit të mëdha, koha që i duhet reaksionit për të përfunduar, kur copsat e mermerit janë të vogla. Le ta shikojmë bashk pse kemi këtë ndryshim të shpejtësisë me shkallën e grimcimit. Një shkallë grimcimi më e vogël do të thotë një numër më i madh grimcash të reaktanteve në kontakt midis tyre. Një numër më i madh grimcash në kontakt do të thotë një numër më i madh goditjesh, një numër më i madh goditjesh në këtë bashkësi efektive. Sa herë që kemi goditje efektive të frytshme, kemi produkt, një numër më i madh goditjesh efektive, një sasi më e madhe produktit në njësinë e kohës, që për ne përkthehet edhe një herë themi si shpejtësi e reaksionit kimik, pra një shpejtësi më e madhe e reaksionit kimik. Atëherë shikojmë bashk reaksionin ndërmjet karbonatit të kalciumit dhe acidit të ndodh me më shpejt kur karbonati i kalciumit, pra copat e mermerit të ndodhen në një shkallë më të lartë grimcimi, ose sepse kjo sjell sipërfaqje kontakti më të madhe. Më shumë copa të vogla do të thotë një numër më i madh goditjesh, më shumë mundësi që të bashkëveprojnë, një numër më i madh goditjesh efikase, më shumë produkte në njësinë e kohës. Gjithmonë shpjegimi, interpretimi bazuar në teorinë e goditjeve. Përfundimi, shpejtësia e një reaksioni kimik rritet me rritjen e shkallës së grimcimit të substancave vepruese në gjendje të ngurtë, sa më e madhe të jetë kjo sipërfaqje kontakti,
aq më shpejt ndodh reaksioni, ta lidhim pak me jetën e përditshme. Juve besoj këtë e dinit, pavarësirë se ne e ritham e lidhëm me njohurit e kimisë e kështu me radhë. Pse? Jeni të urë, keni mbaruar shkollën, jeni të urritur, shkoni në shtëpi, gjella është e ngrohtë, supa është e ngrohtë, çfarë bëni? Merrni një lugë e përzieni dhe njëkohësisht e fryni. Çfarë bëni gjatë përzierjes dhe gjatë fryrjes? Pse i fryni që të ftohet më shpejt? Sepse rritet sipërfaqja e kontaktit ndërmjet gjellës apo supës dhe ajrit. Ju e dini që nxehtësia kalon nga një trup më i ngrohtë në një trup më të ftohtë, një sipërfaqe më e madhe, një sasi më e madhe e nxehtësisë që kombejnë. E njëjta gjë do të ishte edhe këtu. Po sigurisht që ky është një faktor i cili ka rëndësi në sintezat apo në proceset e ndryshme industriale, pra një shkallë më e vogël e grincimit, një shpejtësim më e madhe e reaksionit, një kosto më e vogël. Dhe tjetër, do ta përfundoja nëse ne kemi reaktant që janë në gjendje të ngurtë, i coptojmë, por nëse kemi në gjendje të lëngët për të rritur shpejtësinë e reaksionit kimik, duke i përzier lëngjet midis tyre. Kjo ishte gjithçka që unë kisha përgatitur për ndikimin e sipërfaqes së kontaktit në shpejtësinë e reaksionit kimik. Faleminderit, bashkë miru takofshim.